Më kujtohet baba jem më kallzojke qysh ju ka vra baba i tina, babgjyshi jem, domethanë në luftë dytë botërore ju ka vra, e tu kallzu për ta, kajke. E mu më doke qysh ka mundësi burri me kajt për babën. Ish interesant o musliman që sa ma shumë vjet po bajshe, qaq ma shumë po të kajke. Kështu që ju që i keni, falënderoni Allahun Azze ve Xhel që i keni edhe rrinju gati, se sa ma shumë vjet që ban, qaq ma shumë mërzitesh. Edhe ti kujton që të hjeket, veç shtohet, veç bahesh ma shumë si fëmi. Kështu që falëndero Allahun Azze ve Xhel nëse i ki e rriju gati, babës e nanës, se sa ma shumë vjet që ban, qaq ma shumë ki m'u mërzit për ta. E qaq ma shumë ki me shku tragjve tyne, qysh kanë bo ata, kanë, ki me ja bo ti. Ato që t'u kanë dok një kohë që ata i kanë bo keq, qashtu ki me ja bo ti. Edhe ka me të dok që shumë mirë pja baj, se qështu ja ka bo baba, se qështu ja ka bo nana. Man, ki me kon krenar që pi qet kamën qysh e ka qitë baba. Kështu që falënderon Allahun Azze ve Xhel e lutën Allahun Azze ve Xhel me na nimu e me na lehtësu e Allahu Azze ve Xhel na mundësoft me taku në xhenetet e Allahut Azze ve Xhel.